si rezultat i veprimeve hetimore të kryera, koordinimit në kohë reale të veprimeve hetimore mes dy prokurorive, analizimit të rezultateve të përgjimeve telefonike dhe vëzhgimeve ambientale paralele nga të dy autoritetet, si dhe me pjesëmarrjen e përbashkët të oficerëve të policisë gjyqësore shqiptar dhe italian, u finalizua me sukses operacioni në funksion të skuadrës së përbashkët hetimore i quajtur Lulet e Pranverës. Ky operacion është shtrirë në disa drejtori vendore të policisë së vendit në Shqipëri, si Durrës, Vlorë, Lezhë e tjerë, gjatë hakut kohor të mbi 2 viteve në drejtimin e prokurorisë për krime të rënda Tiranë. Nga operacionet e zhvilluara në kuadër të kësaj marrëveshje të përbashkët, rezulton se më datë 10/2/2017 në vendin e quajtur Godull Adriatik është gjetur dhe sekuestruar mjeti lundrues gomone dhe në distancë prej 1600 metër larg tij është gjetur dhe sekuestruar sasia prej 1.6 ton lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Më datë 26/2/2017 në Kavalino Brindezi është sekuestruar sasia prej 996 kg marijuane e cila vinte nga Shqipëria. Dhe rezulton se nga ana italiane është bërë arrestimi disa persona në Itali, ndërsa në Shqipëri janë identifikuar shtetasi shqiptar Eduard Sallaku dhe shtetasi italian Donato Carlucci si autor të kryes së veprave penale.